Për shëndetje shikus të DTVs, jemi në emisionin 4 dhe këtë djeli jemi këtu në Lopsh të Poshtëm, Komuna podjeve dhe jemi duke i marur disa pomje të bukra dhe do intervista me banorët dhe ju lëmë me disa pomje të bukra të natyres. Êshtë i kufizuar në kufi me male, në përëndim malet e kuponikut, në pjesën lindore me malet me lartësi 600 meter, minivelin e detit, në pjesën jugore kufizohet me rafshin e Kosovës, kryesisht fshati në Vrani Dol edhe në pjesën verjore. Karakteristik e këti fshati janë dy lumend, me sasi të madhe edhe që sigurojnë ujnë e pishëm për të gjithë banorët e këti fshati është lumi kaqanol dhe lumi lap. Po është gjendët edhe shkolla, që ka të gjitha kushtet që u nevojitën në zënëzve, ka bibliotekë. Shkolla në hajdini këtu në lopë që të poshtëm dhe jemi me drejtori në shkollët Nasar Pireva, i cili do të nga të pak për shkollën. Shkolla fillore në Lëfsh të Poshtëm prej sa unë moj me, edhe prej dhomave të fshatarve, fillimisht ka fillua në kohëtër të gjamis, shkolla të qojtëra mejtep, kurse pas përfundimit të luftës së dytë bëtërore, pra hapet shkolla katër vjeqare, pra ndërën lokacionin dhe është përpësisht ofër kësa shkollës ku sot gjindemi. Kodër të gjamis, pra ka funksionua dhe shkolla me një numër themi simbolik të nëzënsve. Kurse pas përfundimit të luftës e dytë botërore, shkolla, hapës shkolla e parë katër vjeqare, dikur rrëdhë viteve 27-28. Me këtë rast, e, kemi pas edhe munges të madhë dhe të mësuës vësë gjithë djetë, që cilë e ka ndalë fshati jonë pas luftës, kështu që me një urdhën të ministrit të ardhshëm të arsimit ë shkrimtarit të mirënjohur Ernest Koliçi në Kosovë kanë ardhur vullnetarisht 200 muslimanës dhe kemi pas fotën edhe ne të ë k... prej Shqipërisë, pa gjithë të gjithë rajonet të Shqipëris, dhe në këtë kohë kemi pas edhe një fatin që të kemi një mësues, pra mësuesi i parë i cili vjen nga rrethi i matit, e ja shtoqur të rej pëllon Radovica. Ky mësues ka dhënë kontribut jashtëzakonisht themi të çmueshëm për popullatën e vendit, të cilat ka dalë në gjendje themi jashtëzakonisht të keqe dhe të rënduar luftes, të paskulluar, prajt, paskulluar. për luftës me nxënës të pashkolluar, pra të pashkolluar. Për të gjithë aty në profesorëve që kanë ardhur për të dhënë mësimin në Kosovë Njëni prej tyre ka ardhur në fshatin e ju. Shaton, prajt, si për në fshatin, pra, siç e përmendën më lart, por ky është Plom Radovica. Kë ka punuë prapërsisht 3 vite, qatë viteve për asësit e përmena 47-48, dhe më vonë me fëtofin e mardhonjeve në mes polis Shqiptar dhe Jugoslove, atëherë kërkohet që të gjithë mësimë të këthehen prej nga kanard. Dhe të njëtë në e ka pas edhe në mësua së jynë. E më lindë se kja shkollë më vonë është bëhë e plodë dhe funksionale, dhe në e të të, dhe e dhe dhe është ndërtuar në vitin 1951-52 deri pra deri në prag të luftës së fundit pra që kemi pas. Në këtë shkollë ka pas një numër fillimisht të konsiderueshëm të nxënësve, kryesisht për përmendet gjinia maskullore, dieta syje pse kushtet jo të favorshme dhe më vonë pra shkolla bot funksionale e plotë dhe këtu ka kë pas pastaj një vijushmëri të rregullt të nxënësve. Mund të themi që nga ky lokalitet, nga kjo shkollë kanë dalë një numër i jashtëzakonshëm i të shkëlqyeshëm, mund të them, të cilët kanë ngjitur postë të ndryshme duke filluar prej kryetar komunash, pastaj profesor doktor, pastaj deputet, kështu që është një kodër i jashtëzakonshëm i mirë. Sot gëzojmë një kodër të gjithë të mirë të diplomuar dhe kodër adekuat për kushtet të sudit. Sot, shkolla gjatë luftës së fundmit është ndjekë tërsesht. është shkatrua nga... Shkolla o konë në këtë vend ku jemi tash, apo ka qenë një pjesë tjetër? Jo, shkolla ka qenë këtë një pjesë tjetër, kurse është zhvendos një pjesë në sot ku gjindim aktualisht, dhe është një pozicion shumë mirë, është shumë ajfavërshëm, dhe kjo shkollë me qenë se shkolla para prake është digun nga forca sërbe, është zhdukur i tërë inventari, i tër dokumentacioni pedagogjek, dhe fillimisht kemi filluat punojmë në për shtëpit shkolla, pas taj vitin e dytë në kontejner, kurse duke filluar nga vitit 2003 është ndërtuar shkolla me të cilën sot gjindemi. Është një shkollë, mund të themi shkollë funksionale, shkollë e mirë, me një ambient mirë, me kushte të mira për mësim, dhe kodër profesional dhe adekuat për ditit e sotme. Gjatë këti farë virusit COVID-19, keni pas probleme, keni pas të loshe, di shka ratë në zëzë? Posin gjithë Kosovën edhe shkolla jo në është përfshin nga smundja pra që mund të arreshë në djetë COVID-19, kemi pas një numër, mund të themi, simbolik të nëzënzve, jo numër të matë të infektuar, edhe të mësimëdhënësve. Gjithë sejtë kemi pas 4 mësimëdhënës të infektuar, të cilët kam punuar me mësimë në distancë, disa jënë sa nësue, për fatë mirë, dy kanë qenë, kanë rezultuar pozitiv gjatë pushimit në dimëror, që nuk kemi pas në një të lashe sa i përket vjërshmeris apo procesit mësimor. Po, duke falinderuar dojtërisë së arsimit, kovajnë komunal të pudijjeves, angazhimit të gjithë stafit të pëntorve teknik, pra shkolla posedon të gjitha pajisjet për desinfektim, pastruos të ndryshme, mjetë e gjenike, të mjaftuashme, kështë të që maskat që besa në një kohë këmi pas të mjaftuashme, kështë të që i të e ashtë zakonisht mirë. Edhe sot, në momentin kërë përflasim, disponojna me mjetët e të mjaftuashme. Drejtoj, të regona dhe pak për kushtet këtë të shkullës edhe? Po, shkulla, si që përmende edhe më erët, ka kushtet të mira për punë, ka disponën biblioteken me 2500 ekzemplar, në kodrë sajna kemi edhe kabinetin e informatikës, ku atë i kemi 5 laptop, 2 videoprektor, të cilat në gjithdo moment në zanës të shfrizojnë. është një... Pun... Nuk kanë më për asë një samë që ajo në vëjitet për mësem, i kanë gjitha. Besaj që po, kërësështë mjetët kërësori kanë. Gjithashtu ditëve të fundit jemi pajis edhe me kamera, vëzhgojmë kamerat të gjithë objektin shkollor, i cili është po në mund të themi që është një hap pozitiv për arsye se e mirë mban apo e ruan objektin. Ne kemi më lehtësim tash për shkak të kamerave po, për po, po ruat ambientin i mbrëmshëm edhe i jashtëm shkollor. Për arsye sepse çdo rrezon se ka atë ë përqendrimi se do të vëzhgohet edhe sigurisht rruat edhe pej dëmtimeve eventuale që mund duhet një shkollë. Edhe pse mund të themi mund të jemi mirë njës këshilë të prindve, këshilë dhe të shkollët të cilët kanë treguen, të reguar një angazhjem të mjaftuashëm, në kanë dimua dhe me mjetë e financëra, vjenë të përmendin bashkëtetarin tonë, Azem Kashiun, i sili ka bon gjërosin e rëthojës shkollës, me blerë 2135 euro, ka pa i me perde, kabinetin e informatikës, biblioteken, shtu që vlenë përmendën këto raste të sletë njëve në agorë. të fshatë të jemi me zotrin Raim Bajgora, i cili do të nga të pak për histori dhe traditat e fshatit. për shëndet e basi Raim. Mirë dita, për shëndet e Mirëse vini. Mirë se vini. Nga pak për histori dhe traditat e fshatët të... Unë, mirë fanideret për mirë se në këtë Vizitë që keni boj, ju falen dhe shumë, dhe paka shumë për mundohëm tja jasë shëroj, paka shumë për si të njuhëm këtë lokalitet për opinionin, qëtë lo, opinionin lokale, apo regionale, apo edhe ma gjerë. Fshati ljupë që poshtërëm shtrihet në pjesën jugore të trevës së lapit. Me nisi përfaqë e prej 7,2 km katrorë dhe me numër të banorëve po flasë, para luftës ka pas në numër të banorëve prej 2300 banorë. Dhe kështu që sot në krasim me të kaluren, mund të thëmi se popullësia është e përgjysmuar. Ndërsa saj për këtë formës ose shtrirjës kësaj treve, që shtrirjët në pjesën jugore, po e theksoj edhe ma parë, ka formen e një shumë kanshi të shregullt. Por momentin, jam këto në kufirin administrativ, në pjesën verjore të një sidhe prej 78 një sidhe në kohatër të komunës të komunës të podujeves. Saj për këtë traditave, zakonisht traditat janë të natyres si që, si që existuën në gjitha vendbanimet të Kosovës. Po tashëm, në kohën e tani aktuale, traditat kanë ndryshuar, kanë ndryshuar. Sëtë ma tepër, e për pjesë arinore, ma të e shkojnë nga traditat tradicionale, asë nga traditat mund të aquemi evropiane, se kanë komunikim ma tepër me Europën, me botën, në aspektin teknologikë, arsimor, shkenësor, mandej po ashtu e, krimi e familjeve të ngushta, jo familjeve të mdhaja si të kalurën që kanë qenë familjet me 30-40 antarë familje, sot nuk eksistojnë. Dhe aty ka pas një rend ma të fuqishëm, ka mbajt në dorë, ka qenë një grusht, mai, një kontrolë me e madhe, që është kryetari familjare, që është kryetari katunit, apo diçka tjetër, ndërsa sot është kaj diçka tjetër që i ka ndryshua, duke hyrë në proceset e, e Europiane, dhe këte ka bo nivelli arsimor, nivelli i zhvillimit ekonomik, nivelli kulturor, në të kaluarën edhe sot Kosova ka qenë vend i brapametur në zhvillimin e ekonomikë. Se ta qujmë në dhe këmdi? Për arsye sepse vend i unë, unë e po flasë edhe për këtë fshatë, direkt, gjithmonë ka qenë pra, e, nuk ka qenë zhv... nuk ka qenë vend industriale, po agraro-industriali. Ne po thëmi agraro-industriali, a në realitet krejt ka qenë agrar. Po thëmi këte për arsye se edhe sëtë, ne nuk kemi asë një objekt industriali që i prodhonë një shka të mira materiale, ose ushqimore, apo qerte, që del në treg, apo shitet edhe në kuadron njerëzit e në ndalë do procese tjera. Pra, por sot, kjo bujësi që o dega kryesore në përgjithsi ka qenë edhe këtu aktualisht, ka qenë bujësia dhe blektoria. Sot, si përshivë në ju vetë sot, kjo hapsire, pëse ka tokat e mira, luginat e lumejve, me lojet të ndryshme të tokave aluviale, deltinore, ranore, ose me shkombit bukur e tjera, që duhet të him në aspektin atje më afel, pra dhe të thot që sot njerëzit e kanë braktis, sepse nuk kanë levërdi, nuk kanë levërdi ekonomike, nuk kanë fitime, pra ndej se jenë kërkesat shumë atë në dhaja së të kaluarën. O nuk e di në këtë fshat, në këtë fshat, që mund t'i numëroj njerëzit që punojnë në organet e punë, në, në administratë ose në mjekësi apo në dektira ekonomike të shtetit, nuk di mund t'i njëmroj edhe në gishta. A, njerëz ka mjaft potencial të arsimuar, duke filluan nga mjeket, inxinjeret, ekonomistët, juristët, Po më mundë themi pse jo edhe doktor Shkense, po më mundë themi edhe shkrimtar ka posë kjo venë, ta shka vdhekër për momentin, do ta thekse edhe për mirë, si shka qenë pragë dhe vebi ve ki ka i shkrimtar për fëmi ka qenë. Pra edhe kështu që unë me ndoj, unë me ndoj që kjo fshat për momentin është të sështë paralizu, i paralizuar, dhe banë nuk funksionon në aspektin ekonomikë edhe pse ka dispozitat natyrore që një farë mënyre në mënyrë simbolike mund të zhvillon bujqësin, por tokat ka të vogla, është të ndonë në fraksion të në grupet vogla, që në kom vendua në bazë të familjeve që ka kjo fshat, i takon aty 45 ori për një familje që dëmanë nuk i plëtësën asë për afrëti, si jo, për ndaj dhe migrën kjo. Një qashtje tjetër është është e brëngose aktuale edhe qashtja politike. Por shepë se se e, unë komunikoj me të rritë edhe shumë hasin të një problematikë, pa më thënë, ja bre, a ja, gjithë rrahim, qka po shetë diqka që unë këtu të bëllafasjona ose e, të rëzikoj diqka për këtë venë, edhe unë mundohna me bind në mjë simbolike, por në atë kuptimin shkendësor nuk mund me bind ose në qashtë e jetike të tire. Se nuk mund të jafroj kur gjo mundësi, nuk mund të jafroj mundësi që ajtë të jetë ingulitë në këto dhe të zhjithet problemi këtu në hapsirë. E di, shponibullja ka parsoja të randa, shumë të randa, që bashatisja e një vendi është të merë. Jo vetëm këtë trevë, që mendoj që si këtë trevë është shumë ma e zhvilluarë, dhe ma e përparuar në aspektin arsimor, intelektual, kulturor, se fshatëra tjera, e nuk po flasëm për fshatëra tjera që irën shumë edhe shumë ma largë nga këj fshatë. Këj fshatë, pra të tëndë të historikun e vetë, e ka shumë të lashtë, dhe thë të thëtë kjo pjesë e përbëllësisë, a ka më mëndaj që është e banuam qysh në perillëve para historike, para historike është e banuar, si të mas në epokën e Neolitit. Këte po thënë për një arsye, sepse arkeologet kanë bëtë disa gjurmime në pjesën lindore të këti fshati, afer një farhekurudhe kuru që aty, pra që kanë gjithë disa eksponante që e jatë me kuptu se këtu kanë qenë i lirët. Në literaturë ne kemi pas lupqe, që, që do të thotë që Ushtria serbe në periudhat më të hershme shumë që kur kanë ardhur ata në shekullin e 13-në në shekullin e 7 kur kanë pas luftat që kanë qenë në Kosovë me, me turqit etj. Atje komandanti ka pasur se janë lub. Edhe fëshja ka ngjitë janë në vend lub, lub e ka ç. Domund di kat përduar gjithmonë se çel për t'i ndryshuar emërtimin e anit, jo se ky vend është i slavë. Domthon ka pas për qëllim pra e, e, asimilimin, asimilimin e emërtime të emrave, që a pra ta betët që ata profesionista të merën me emërtime, me trajtimin e, e emrave të të punimive. jo vetëm të këti fshati, por të gjitha fshatrave në Kosovë, që Kosova ka numër shumë të madhë fshatrave, asaj për këtë krojeve që mund të themi, janë disa kroje, që vetë i kom vizituë, vetë i kom pa burojnë, nuk burojnë bashkë në ranzën e maleve, po në mesin e maleve, ku në kodët të maleve, kemi e disa luginat dvogla. Pa, kemi për shamë atje kroni i bashkëve, ne i thomi, kroni i blinit, kroni i ahishtës, mande kroni i pra i lugut Shabanit e tjera, mirë po edhe këta kanë rrjedhje ujore. A kështë rrjedhje që vujnë me shkumi vizituar? Ashtë problem, ashtë problem, se përshkat temperaturat, temperaturat, temperaturat janë shumë të ullëta, ashtë e mbushun me borë dhe vetëm verës mund të ngritur në atë pjesën e tokës, mm -hmm. mund të shkojnë. Nuk ka mundësi, po në pujtë regoj që këta janë prezent. Këta në të kallurën ma të tëpër kanë pas karakter pjesë e kashëve që kanë lënqullë kashëve në përmallë, ma ndër shpesët ku pëtru, ato shpesët tjera, dhe pak i kanë shfrydzuë për ujësjetësin e lagjeve që i ka sijnë ujë. Sa, edhe ato jenë të paralizume për arsye sepse fshati ka marrë ujësjetësin nga Lician i dhe kanë paralizua këtë pjesë të përmallë.